Nën kryetari grupit parlamentar CDU-CSU Johan David Vadeful i ka bërë thirrje Shqipërisë që të arrijë një konsensus në këshillin politik për reformën zgjedhore. Në përfundim të takimit që ai pati në Berlin me ministrin në detyrë për punë të jashtme Gent Cakaj, Vadeful tha për Deutsche Welle se Gjermania e mbështet Shqipërinë në plotësimin e 6 kushteve të vona nga Bundestagu, por ai shtoi se ka ende për të bërë. Ktheuni konsensusin në këshillin politik dhe jepini Odirit mundësinë që të vlerësojë ndryshimet që do të arrijnë në këshillin politik për listat zgjedhore. Vetëm nëse Odir thotë se reforma zgjedhore është në përputhje të plotë me kriteret e OSBE Odirit, atëherë edhe ne do ta kemi të lehtë që të themi se është plotësuar edhe kushti i reformës zgjedhore. Nga ana tjetër, raporteri për Shqipërinë i grupit PPE në Parlamentin Evropian David Lega, duke theksuar rëndësinë e zgjedhjeve të lira e të ndershme si parakushti i integrimit në BE, u bën apel palëve politike të zbatojnë marrëveshjen e 5 qershorit. Ai shkruan se ndryshimet e njashme në këtë fazë janë kundër rekomandimeve të OSBE Odirit, si dhe vendimit të Këshillit të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave të pranimit. PPE nxit autoritetet të përmbahen nga çdo ndryshim i njashëm dhe të respektojnë marrëveshjen konsensuale siç janë zotuar. Mesazhet e ndërkombëtarëve vijnë ndërsa mbi tryezën e Këshillit Politik ndodhet propozimi i opozitës jashtëparlamentare për listat e hapura 100% pa ndryshuar modelin e koalicioneve.